Ndërsa policia e Tiranës ka arrestuar 4 persona, 31, 23, 21 dhe 26 vjeç nga Tirana, si dhe ka proceduar 2 të tjerë në gjendje të lirë të akuzuar për shpërndarje të lëndëve narkotike. Njëri prej të arrestuarve u kap në flagrancë pasi gjatë kontrollit u gjet një sasi e konsiderueshme lëndë narkotike. Policia e shtetit ka arrestuar plot 4 persona me moshë 31, 23, 21 dhe 26 vjeç nga kryeqyteti dhe gjithashtu ka proceduar 2 të tjerë në gjendje të lirë të akuzuar për shpërndarje të lëndëve narkotike. Bëhet me dije se njëri prej të arrestuarve u kap në flagrancë gjatë një kontrolli dhe u gjet një sasi lëndë narkotike. Sipas burimeve policore për prova materiale, janë sekuestruar 12 doza të dyshuara të tipit kokainë, 4 aparate celular si dhe një automjet dhe një shumë lekësh të dyshuara si të përfituara nga shitja e lëndës narkotike. Policia e shtetit në njoftimin e saj zyrtar thotë se të arrestuarit e kryenin aktivitetin e tyre në ambientet e lokaleve që frekuentonin.